Kjo kishë 600 vjeçare rrezikoi të zhdukej. Do të harrojë edhe historia për princin e Muzakajve, Teodorin, I cili u vendos në stan për shkak të sëmundjes së mushkërive, por që vdiq. Nëna e tij ndërtoi kishën për nder të birit dhe ajo u quajt Shenderjadha e Tudasit. Pas 50 vjet harrez, kisha e Tudasit në Lekas në Korç, një monument kulture e kategorisë së parë, po restaurohet. Rekonstruksioni ka filluar me muret anësore, për të vazhduar me çatin dhe ambientet e brendshme. Pjesa më e madhe e objektit ishte e shembur, kurse afreskët janë edhe më shumë të dëmtuara. Për të ngritur në këmbë shtëpinë e fundit të një prej princerve të Muzakajve, u dhan para nga Mitropolia dhe Komuna Lekas. Dhe nga viti 2000 deri më sot nuk ka zhvendur fare. Dhe kjo ka ardhur drejt shkatërimit. Specialistët kanë shpresë se ndërhyrja do të arritë ta shpëtojë nga shkatërimi I pakthyeshëm. Kisha e Tudasit është ndër më të hershmet të rajonit të Korçës, që daton para pushtimit osman.